Shikues të Syri Televizion, ju përshëndes, mirë se vini në këtë hapësirë të parë informative, ku do të jemi së bashku me zhvillimet kryesore të ditës. Në fakt, është një zhvillim të fundit, teksa ditën e sot me përkujtohet 77 vjetori i kryengritjes antikomuniste në Postribë, teksa gjatë ditës së sot me pikërisht në ceremoninë përkujtimore të kësaj kryengritje, pra pikërisht të mbajtur në Postribë, ku ka qenë prezent edhe kryetari i bashkisë së Shkodrës, zoti Benet Becin, duket se nuk është pritur nga familjarë të cilët kanë pikërisht përkujtim të ndjerëve të tyre të humbur pikërisht në këtë kryengritje, ku duket edhe një qytetar i revoltuar i cili ka marrë pikërisht kurorat me lulet dërguara nga kryetari i bashkisë duke i larguar pikërisht nga vendi ku po kryej dhe kjo ceremoni përkujtimore, pra në shenjë revolte duke mos qenë dakord me prezencën e kryetarit të bashkisë zotit Becin. Ndjekim së bashku dhe reagimin e qytetarit revoltuar, pra pikërisht pasi zoti Becin vendosi atje kurorat me lule, ku duket se nuk është i mirë pritur në ceremoninë e sotme, kujtojmë pra shpikërisht 77 vjetori i kryengritjes antikomuniste të Postribës. Ja tek është edhe zoti Becin, pra teksa ka qenë prezent në ceremoninë e sotme dhe refuzon po ashtu të përgjigjet edhe kolegëve në teren atje, duke hipur me njëherë në makinë dhe duke u larguar nga vendi ku po mbahej ceremonia. Pra duket se qytetari ka qenë i revoltuar, duke deklaruar se më vran gjyshin çfarë kërkon kryetari i bashkisë këtu, pra duket se nuk është dakord me prezencën e zotit Becin, ku e shohim në këtë moment edhe në pamje së bashku prezent në vendin ku mbahet ceremonia përkujtimore, duke lënë pra pikërisht edhe kurorat me lule, siç e do dhe rasti pra pikërisht për këtë ceremoni. E më pas është pikërisht një qytetar i cili refuzon prezencën, është ky moment pra pikërisht i qytetarit të revoltuar në këtë ditë të sot me pikërisht duke u shoqëruar me tensione të 77 vjetorit të kryengritjes pra antikomuniste në zonën e Postribës. Kujtojmë pra pikërisht se në këtë periudhë ka qenë organizimi i një rezistence antikomuniste në zonën e Postribës me shpresën se do të kthehen në kryengritje të madhe popullore pra pikërisht 77 vite më parë. Ndjekim së bashku edhe reagimin e qytetarit me audio në këtë moment, pra reagimin që ai ka patur. Ja, pra ka qenë ky moment edhe reagimi i qytetarit duke shprehur pikërisht revoltën e tij duke mos qenë dakord me prezencën e zotit Becin në ceremoninë e sotme. Por për më shumë detaje shkojmë në komunikim me kolegun Martin Marku, i cili ka ndjekur po ashtu edhe nga afër ceremoninë e sotme, po ashtu edhe këtë moment të revoltës në qytetari. Martin, përshëndes. Mirë, të përshëndes nga Postriba e Shkodrës, teksa ka nisur vetëm pak minuta më parë ceremonia përfitimore në ndërim të 77 vjetorit të kryengritjes antikomuniste të Postribës, ku në fakt gjatë momentit të vendosjes së kurorave me lule nga kryebashkiaku i Shkodrës Benet Becin dhe përfaqësuesit e tjerë të pushtetit të ndorë këtu në qytetin e Shkodrës, pikërisht në zonën e Postribës, janë shënuar dhe incidentet e para se si aktiviteti ku një qytetar në fakt ka qenë tej i revoltuar gjatë vendosjes së kurorave me lule pikërisht nga kreu i bashkisë të Shkodrës, zoti Benet Becin, një njëherë pasi vendosi kurorat dhe lule në plakatën që është në ndërim të personave që ranë dëshmorë të kësaj kryengritje, një qytetar i cili pretendon dhe gjatë komunikimit që patëm me pra i kanë vrarë gjyshin në këtë revolt, mori kurorat dhe lule, pra buxhetat e vendosura pikërisht në plakatën memorial që është ka në zonë, duke i hedhur në rrugë, por nuk ka pasur reagim në fakt nga ana e autoriteteve, në fakt nga ana e policisë, sa i takon në kësaj ngjarje, gjithsesi, po.
E që për pikërisht, Martin, pra jemi edhe me pamje, sigurisht së bashku duke ndjekur edhe për qytetarët, pra pikërisht këtë moment të largimit të kurorave me lule vendosur nga Zoti Beci, pra pikërisht duke se një qytetar nuk është dakord me prezencën e ti, duke deklaruar se pikërisht këta më vranë gjyshin për çfarë janë prezent në këtë ceremonitë të sotme, është pikërisht këtë moment pra edhe I largimit të kurorave vendosura në këtë ditë sot me përkujtimore, pikërisht 77 vjetorit të kryengritjes së Postribës, kujtojmë kryengritja e parë antikomuniste në vend, një ngjarje e cila pikërisht kërkoj të bënde një pikthese në fakt në komunizëm, teksa zona e Shkodrës kishte filluar pikërisht organizimin e rezistencës së parë antikomuniste me shpresën se ajo do të kthehej në një kryengritje të madhe popullore, por në fakt ajo çfarë la pas ishin shumë viktima të vrarë pikërisht nga sistemi komunist atëherë, cilët përkujtohen në këtë ditë sotme, në këtë 77 vjetor të kryengritjes së Postribës, teksa kujtojmë pra që pikërisht pjesa veriore e vendit duke se kishte bërë një rezistencë për të mos lejuar komunizmin të mos lëshonte rrënjtë edhe të qëndronte dobët pikërisht për para komunizmit, teksa në Postrib filloi organizimi një lëvizje të nxitur pikërisht nga kleri dhe me mbështetjen e elementeve nacionalist 77 vite më parë, teksa mbledhjet e para patën si qëllim pjesëmarrjen e gjerë të fshatrave dhe banorëve të qytetit të Shkodrës për të mbledhur sa më shumë qytetar në këtë rezistencë antikomuniste për të mos pranuar sistemin pa pikërisht të lëshonte rrënjë në pjesën veriore të vendit. Ndërkohë që mbajtja e një kuvendit parë që u cilësua pikërisht datë e fillimit të kryengritjes, cila të kishte karakterin e përgjithshëm, të fillonte me çlirimin e të burgosurve politik dhe buxhet e Shkodrës edhe më gjerë, ndërkohë që kanë qenë 18 persona, të cilat janë pushkatuar nga sistemi I asaj kohe. Kujtojmë edhe një herë pra një nga kryengritjet e para antikomuniste e cila shënon 77 vjetorin ditën e sotme si një nga lëvizjet të pakta në përballje me regjimin. Kanë qenë pra pikërisht kryengritja e Postribës e nisur në 7 shtator 1926, një nga lëvizjet e para të armatosura antikomuniste jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë bllokun lindor, por edhe pse dështoi për një kryengritje serioze me ndikim të gjerë, pasojat që la për pushtetin komunist duke si ishin të rënda. Dhe që nga ajo periudhë nisën dhe reprezaliet më shnjërzore. Pas shtypjes së lëvizjes nisën edhe proceset ndëshkimore gjyqësore edhe për kryengritjen e Postribës, njihen disa procese të shkëputura nga njëra tjetra për shkak të numrit mjaft të madh të akuzuarve. Në gjyqet e para, ajo që konstatohet është se përveç të dyshuarve si kryengritës, ka edhe një numër të madh klerikësh dhe intelektualësh të Shkodrës, pikërisht ishte kleri I cili nisi edhe këtë kryengritje të 77 viteve më parë, qendresa e parë antikomuniste pra kështu në të gjithë bllokun lindor. Ndërkohë I rikthehemi edhe një herë incidentit pikërisht ditës së sotme të këtij qytetari të revoltuar, shkojmë edhe një herë në komunikim me kolegun Martin Marku. Martin, përshëndes edhe një herë. Megjithë të përshëndes sërish, të atëherë si po thoja, pra ka pasur incidente gjatë përfitimit të 77 vjetorit të revoltës antikomuniste në Postrip të Shkodrës, ku një nga qytetarët, një nga familjarët, në fakt, të atyre të rëndëve në kryet saj revolte, pra që nisi vite më parë, pati edhe incidente, pra ku një qytetar, si po shikoni edhe në pamjet, ka qenë tejt I revoltuar nga prezenca e kryetarit të bashkisë Shkodrës, zotit Benet Becin, cili pasi ka vendosur kurorat me lule me përfaqësues të tjerë të pushtetit vendor në qytetin e Shkodrës, pikërisht në zonën e Postribës, aty ku është edhe plakata përkujtimore e personave të cilët ranë dëshmor në këtë kryengritje antikomuniste, pa qytetari merr kurorat e vendosura nga zoti Benet Becin, pra kryetari I bashkisë së Shkodrës, dhe I hedh në rrugë në shenjë revolte dhe gjatë momentit që kthehet pasi I hedh pikërisht kurorat me lule, kemi arritur të shkëpusim një nga frazat që ai ka thënë, paktën si pretendon me kanë vrarë gjyshin, çfarë duan këta këtu, pra duke ngritur dyshimet, pra si janë pikërisht pasardhës, këta pasardhës të atyre që pikërisht pushkatuan familjarët e tyre, të afërmit e tyre në revolten antikomuniste që u bë 77 vite më parë, pra sot është 77 vjetori I kësaj kryengritje që bëhet si çdo vit. Ndërkohë, duhet thënë që ne tentuam me mediat gazetaret e pranishëm tentuan të shkëpusim një prononcim edhe të kreu të bashkisë të Shkodrës, si zotit Benet Becin Megi, por nuk arritëm të marrim një prononcim pasi incidentit... Vendosit largohi, po.
vendosi të largohej me automjetin e tij, i shoqëruar dhe nga personat e tjerë, pra që janë prezent, që ishin prezent në këtë ceremoni, por nuk arritëm të merrim një prononcim apo nuk mbajti asnjë fjalim edhe në podiumin e ngritur pikërisht me rastin e 77 vjetorit të kryengritjes antikomuniste të Postribës në qytetin e Shkodrës. Tashmë pritet që të ketë një ceremoni nga ana e të djathtëve në këtë përkujtimore, pikërisht në 77 vjetorin. Jemi në pritje të përfaqësuesve të Partisë Demokratike, ndoshta të arrijmë të marrim edhe ndonjë prononcim ose edhe të familjarëve të këtyre dëshmorëve, të martirëve të kësaj kryengritje antikomuniste, pra që përkujtohet sot në 77 vjetorin e saj. Patjetër, sigurisht jemi në pritje dhe sigurisht do të jemi sërish në komunikim drejt për drejtë së bashku Martin, por ndërkohë, teksa mbetemi te ky incident i këtij qytetari që duket se prishi dhe të gjitha agjendën e ditës së sotme, pra teksa ishte parashikuar edhe mbajtja e fjalës zotit Beci, pra ishte i pritshëm ky incident dhe a pati mbështetje nga ana e personave të tjerë që ishin prezente aty? Në fakt ishte personi vetëm që reagoi, bëri një reagim të tillë, priti momentin e vendosjes së kurorave me lule, askush në fakt nuk e priste, pati një prezencë jo shumë të madhe të banorëve, të qytetarëve, të Postribës në këtë ceremoni. Ishin vetëm thjesht një përfaqësi e pushtetit lokal, pra përfaqësues të njësisë administrative Postribë dhe përfaqësues të bashkisë së Shkodrës, të cilët u grumbullua në momentin rreth orës 9:20 minuta për të vendosur buxhetat me lule, pra nuk pati prezencë qoftë të familjarëve të tjerë dhe banorëve të zonës për të ndëruar pra momentin e vendosjes kurorave me lule pikërisht nga kreu i bashkisë së Shkodrës, por i vetmi person, i vetmi qytetar ishte personi në fjalë që bëri një reagim të tillë, ku mori buxhetat me lule pra në shenjë revolte për atë se çfarë pikërisht paraardhësit e Partisë Socialiste, pikërisht paraardhësit e këtyre që janë sot në pushtet, paktën ajo i çfarë është deklaruar nga personi në fjalë, pra qytetari i cili në shenjë revolte, në shenjë inatit, nëse mund ta themi kështu, përdori këtë metodë pra për të larguar, për të prishur buxhetet me lule, për në shenjë revolte për ndaj kryetarit të bashkisë së Shkodrës. Po, e qartë, duke mos kërkuar për pikërisht, duke mos qënë dakord me prezencën e zotit Beci atje, ndërkohë që sigurisht mbetemi sërish edhe me pamje dyra shikues pra të këti momenti, të kse proteste, të kse revolte nga ana e këti qytetari, duke mos qënë dakord për pikërisht me prezencën e socialistëve në këtë aktivitet të sotëm, në 77 vjetorin për pikërisht të kryengritjes së Postribës e ndodhur pra 77 vite më parë në 7 vitit 1926, të kësa rreth 250 luftëtarë antikomunistë të grumbulluan në fushën e Shtojë dhe 200 të tjerë në zonën e Rencit, ku nga Postriba, lëvizja e tyre u drejtua nga Shkodra, duke sulmuar verilindjen dhe juglindjen e qytetit. Pikërisht pra në një lëvizje të parë, jo vetëm antikomuniste, jo vetëm në vendin tonë, por në të gjithë bllokun lindor, për hera e parë që ndodhi diçka e tillë tek sa qytetarët bashkuar së bashku me mbi 250 persona pa pikërisht të cilët ishin kundër sistemit komunist, ose të paktën të mos lejonin edhe lëshimin e rrënjëve të këtij sistemi edhe në pjesën veriore të vendit, ku pikërisht ka pasur organizime edhe nga vetë kleri, ku më pas edhe u arrestuan dhe ku filluan edhe mënyrat më çnjërzore në fakt të trajtimit të njerëzve nga koha e sistemit komunist, atëherë pra teksa janë pushkatuar pa gjyq 14 kryengritës, teksa nuk ka qenë pikërisht i pamëshirshëm edhe me klerin e zonës atje, ndërkohë që ditën e sotme pra duket se në përkujtim të kësaj ceremonie, kësaj dite, mjaft rëndësishme në fakt për kohën, atëherëshme duket se sërish qytetarët nuk falin atë çfarë ka ndodhur nga sistemi komunist, duke bërë sërish revolta apo shenja proteste, duke u deklaruar kundër prezencës së deputetëve socialistë në këtë ceremoni përkujtimore. Ndërkohë që siç ishim dhe në komunikim me kolegun Martin Marku, pa presim që të ketë kjo shkjo ceremoni të vazhdoj, ku të ketë prezencën edhe të deputetet të Partisë Demokratike, deputetet e Shkodrës pakten, për të bërë nderimet e rastit, homazhet në këtë 77 vjetor të kryengritjes Postribës, nga kryengritjet më të rëndësishme, do të thënë të vendit, teksa qytetarët pra u deklaruan haptazi kundër sistemit komunist në zonën veriore të vendit. Nuk është që më ndikim së bashkë, pra pikërisht edhe
pamjet e ceremonisë së ditës së sotme, prezenca e kryebashkiakut Becit, duket se ka prishur nuk ka qenë pra dakordësia e qytetarëve për të qenë prezent aty, duket se ka prishur gjithë agjendën e ditës së sotme ku ishte programuar edhe mbajtja e një fiale të rastit nga ana e zotit Becit. Shkëmbë një komunikim me kolegun Martin Marku. Martin, përshëndes edhe një herë. Po, Miki, të ripërshëndes edhe unë. Në fakt, ajo që parë po thoja, pra, revolta ishte e vetme nga një qytetar, pasi, si që thash, nuk pati familjar të tjerë në momentin paktën që u vendosën kurorat me lule nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste, pra pikërisht nga kryetari i Bashkisë së Shkodrës, zoti Benet Becin, dhe përfaqësues të tjerë të pushtetit lokal dhe të njësisë administrative të Postribës, të cilet, me njëherë pra pasi vendosën kurorat me lule dhe pas incidentit, preferuan të largoshin pasi nuk ishin se çfarë të reagonin ose çfarë të thonin ose çfarë mesazhi të përcillnin, pikërisht pas incidentit të ndodhur nga një qytetar i cili ishte tet i revoltuar. Në fakt edhe gjatë momentit të vendosjes së kurorave me lule pati një reagim tet të ashpër, po silli rreth flakatës ku kanë rënë pikërisht dëshmorët, pra ku është ngritur edhe memoriali i tyre, pra për këtë 77 vjetor të kryengritjes së anti-Postribës. Dhe pas vendosjes së kurorave me lule gjeti momentin dhe pasi u larguan edhe autoritetet lokale, normalisht edhe policia bashkiake dhe ato të rendit nuk ishin prezent në momentin, askush nuk e priste në fakt këtë reagim të këtij qytetari, por ishte mjaft e prishme për shkak edhe të situatës politike, duke qenë se si që pretendon edhe vetë zotria në fjalë, ishin janë pasardhësit e atyre që vranë pikërisht të afërmit e tyre, ata të cilët janë sot në pushtet. Ndoshta ishte kjo mënyra apo revolta e qytetarit shkodran, pra e qytetarit nga Postriba, i cili ta me kanë vrarë gjyshin dhe qëfar duan këtu. Ishte vetëm ky tok fjalësh që arritëm të merrim ndaj personit, pra ndaj zotrisë në fjalë, i cili hodhi në rrugë, pra buqetat me lule kurora të vendosur nga kryetari i Bashkisë së Shkodrës e përfaqësues të tjerë. Dhe në momentin që ne shkëputëm këtë pjesë të fragmentit nga hedhja e luleve, por edhe nga kjo pjesë e fjalëve që tha qytetari, ajo largua më një herë drejt banesës së tij, nuk e dim nëse do të ketë ndonjë procedim penal apo do të diçka të tillë pra ndaj zotërisë në fjalë, por deri në këtë moment nuk ka asnjë informacion se çfarë do të ndodhë pra me pikërisht me këtë qytetar i cili ishte mjaft i revoltuar sepse duket edhe nga pamjet me mjet, pasi i hedh lulet nga momenti i plakatës, i hedh në rrugë, pastaj i merr sërish dhe i hedh po në anë të tjetër të rrugës kryesore të zonës së Postribës. E qartë, në fakt është evidente teksa po ndjekim edhe me pamje pra pikërisht revoltën dhe formën e protestës së tij. Martin, ndërkohë edhe një pyetje lutem, teksa veç prezencës së zotit Beci po ashtu edhe eksponentë të tjerë drejtues pushtetit lokal, a ka patur prezencë të deputetëve të Partisë Socialiste, pra deputet Shkodrës apo të zonave tjera përreth? Në fakt, Megi, si që thash, pra nuk u bëret asnjë nga deputetët e Partisë Socialiste, pak të rajo që arritëm të shihnim në momentin që mbriti edhe vetë zoti Beci, ku fillimisht u takua me përfaqësuesit e njësisë administrative, pikërisht në njësinë administrative Postrib, dhe më pas dolën nga ambientet e zyrave të njësisë administrative për të nisur ceremoninë rreth orës 9:20 minuta. Ishte parashikuar që kjo ceremoni të niste pikërisht në orën 9, por rreth orës 9:20 minuta ka nisur edhe vendosja e buqetave me lule. Nuk u pa prezenca e asnjë përfaqësuesi tjetër, të paktën nga deputetët e Partisë Socialiste gjatë këtij takimit. Duket se ishte i vetmi pikërisht kreu i Bashkisë së Shkodrës, zoti Benet Beci, dhe përfaqësues të pushtetit lokal, pra kam fjalën këtu për drejtuesit e njësisë administrative dhe punonjësit e saj, të cilët kryen këtë ceremoni, një ceremoni e cila zgjati vetëm pak minuta, duhet thënë, pasi nuk u mbajt asnjë fjalë për shëndetse, paktën për të pranishmit i pjesë të tyre që ishin këtu, familjarve, por më njëherë pas revoltës së qytetarit, preferoj që edhe vetë zoti Beci të mos jepte asnjë mesazh për të ditë të shënuar të kësaj revolte pra në 77 vjetorin e kryengritjes së Postribës. E qartë, ndoshta edhe nuk është mësuar ndoshta zoti Beci pasi sapo ka marrë dhe postin e kryetarit të bashkisë për të patur dhe këtë mos dëshirë apo mos dëshirën e qytetarëve për të qenë prezente në një aktivitet, por ndërkohë Martin, teksa flasim së bashku, komunikuam më herë se do të ketë edhe prezencë të deputetëve të Partisë Demokratike apo jo në ceremoninë e sotme, kur parashikohet të jenë prezente në këtë ceremoni?
Po, është parashikuar, në fakt ishin parashikuar dy agenda me gjë, në orën 9 ishin përfaqësues të Partisë Socialiste, të cilët do të kryejnë homazhin e memorialin përmendor të kryengritjes antikomuniste të Postribës, dhe më pas do të ishin përfaqësuesit e opozitës, pra të Partisë Demokratike, të cilët pritet që të jenë rreth orës 10 apo 10 e 20 minuta, nuk e dim, por në orën 10 ishte parashikuar faktikisht që prezenca atyre dhe ceremonia të mbaj pikërisht në orën 10, por deri në këto momente nuk ka filluar ende, ndoshta edhe nga situata e tensionuar që ishte në zonë, pikërisht në plakatën përmendore, përkujtimore, pra të kësaj kryengritje të Postribës, pra kryengritjes antikomuniste të Postribës, por gjithsesi ne jemi në pritje për të mbarë ndoshta edhe pikërisht prononcimin e përfaqësuesve të opozitës. Ai vetmi që kemi parë deri në këtë moment ishte kryebashkiaku i Shkodrës, zoti Bars Pahia, i cili ka mbritur deri në këtë moment pra pikërisht në zonë pra për të bërë nderimet, por janë duke pritur edhe përfaqësues të tjerë të opozitës që të mbahet edhe ceremonia e vendosjes e kurorave me lule pikërisht në pra në shenjë solidariteti ose në shenjë mirë njohje për kontributin në dhënë të këtyre martirëve të cilët ranë pra dëshmorë për këtë kryengritje antikomuniste, e cila është kryengritja e parë antikomuniste në Shqipëri, Megi, 77 vite më parë është bërë pra si kryengritje, dhe sot jemi në pikërisht në 77 vjetorin në kësaj kryengritje që nuk u prit mirë në fakt nga vetë familjarët e dëshmorëve të cilët kanë humbur jetën pikërisht në këtë kryengritje. E qartë, Martin, të falenderoj shumë për këtë komunikim që patëm së bashku, sigurisht të mbetemi në zhvillim edhe pas prezencës, po ashtu të deputetëve Partisë Demokratike atje. Faleminderit juve, Megi.